Do të flasim tani për një botim të ri, një libër që ka kogja kilogram, është libri ndoshta më I rëndë që unë personalisht e kam bajt në duar, ka diku rreth, apo sakt, 1000 faqe. Është libra pra, libri Gjyqësia Kushtetuese nga Enver Hasani, të cilin e kemi edhe në studion e programit të mëngjesit. Përshëndetje, mi mëngjesit. Përshëndetje, ju vëdhe. Filimisht, urime për librin. Faleminderit shumë. Ke bërë kontaku apo jo për të finalizuar gjithë këtë libër që thash është goxha I rëndë? Po. Libri Gjyqësia Kushtetuese është rezultati I një pune 5 vjeçare me kolegu Muhammed Brahimi, I cili ka qenë aktualisht punon në Gjizin e Gjermanisë, në atje është duke punuar, është një ndër konstitucionalistët praktikues më të mirë që ka Kosova. Ka qenë shefi këshilltar veligjor, ku në sa unë kam qenë kryetar, mas ndaj është persekutuar, kanë largue forcërisht nga gjykata. Libri është, si që thash, studim krahasimor I gjyqësisë kushtetuese krejt, në përkrejt botën, dhe kapitujt relevant përfshin edhe zgjedhjet kushtetuese në Kosovë, praktikën e gjykatës kushtetuese të Kosovës, e cila japet në fund të librit. Literatura që është përdorë bibliografia është përmbi 3000 njësi dhe është në 7 gjuhë me qenë se unë operoj përveç me shqip, anglisht dhe sërbisht dhe me frangisht, italisht dhe sërbisht dhe turqisht kolegu Muhammed me gjermanisht dhe me suedisht kështu që është faktikisht një trajtim shterësi në gjyqësisë kushtetuese. Zotja Hasani, libri është I veçantë për shumë arsye, natyrisht, por një nga ato është se gjitha mjetet që do të mblidhen nga shitja e librit do të ndihmojnë personat me sindromën Down. Ashtu është. Nga ideja ndoshta për të ndihmuar. Ideja unë edhe më herët kam botuar këto pas vitit të fundit 3 libra, në dy prej cilave janë kushtuar viktimave të dhunës seksuale në Kosovë, kurse libri e tretë ju është kushtue shoqatës së dverbëve të Kosovës. Dhe që kjo ideja ka lindë natyrshëm për shoqatën Sindrom Down dhe unë kam bënë marrëveshje me drejtoreshën ekzekutive Zoën Sebahate para 3 ditësh. Dhe unë I ftoj gjithë kolegët e universitetit që ta ndjekin këtë rrugë veçanarisht kur financimi I librave të tjerë kanë qenë financim privat, kurse kjo është financimi I mashtit Ministrisë të Arsimit. Unë kam aplikuar vitin e kaluar dhe kam pasur mirësinë profesorit Saqosjes, Shqyri Kelmendit dhe Naserit dhe drejtorit të institut që kanë qenë antarë, që më duke të mos përjaroj të gjithë, dhe që e kanë, me njëherë, kanë mbështetë. Dhe unë mendoj që këtë rrugë duhet të ndjekin gjithë botuesit kosovarë që për të ndihmuar grupet vulnerabël të shoqërisë sonë, me qenë se sa do pak njërë modeste, ne mund të kontribuojmë për pse jo, një gjëmë në duar mirë, realisht, për këtë që do në besoj se kjo liber ju e në punë veçanisht komunitetit juridik, avokatve, gjyqtarve, studiuzve, atyre që studiojnë gjyqësinë kushtetuese që është kremi I gjyqësisë, Mirë po ato të tjerët që nuk janë të fushës, ndoshta mund të kontribuojnë apo jo? Mund, po, pa tjetër. Se që qmimi është 10 euro? 10 euro, ashtu është. Unë sigurisht që mundën dhe unë libri shitet vetëm me shkriptorë në fakultetit juridik, jo dikun tjetër, përshkak se në për biblioteka... Në gripa në shtë amë të arsyshme. Jo, edhe marin taksa, do në thotë ataj kanë regullat e veta, kështu që ky libër është për komunitetin juridik dhe nuk është shumë kopje. Do në thotë, ne në atakojnë 280 tjerat një pjesë I nalë në ministria, një pjesë nalën për bibliotekë. Kështu që mjafton besoj për komunitetin e studentëve, studiuzve, gjyqtarëve, avokatëve dhe përsërisht do në thotë është mirë që gjithë ne sa do pak të kontribuojmë në Shpesh kemi pyetje kur flasim për botimet e reja se a do të gjendet online dhe a mund të ndihmojnë ndoshta edhe diaspora në këtë rast sepse janë shumë të gatshëm për të ndihmuar, sidomos kur ka kauza të tilla.
për të ndihmuar. Tash ata eventualisht nëse gjendet unë s'kam dikush që mund të si mund ta bëj botimin e dytë, meqense unë pres që shitja e kësaj të nuk të shkoj mirë. S'po ku gjukua se pas asaj që ka filluar dhe me botimin e dytë me botu ose me ribotu përka që është me qenë se vetëm ku t'i këshyrëm të është ndër një gabim teknikë si gjithmonë sa do që ne veç në radhitje 5 mujë kemë punu 6 të e këshyrë më shpolëshojmë gabime pas taj fusnotat në gjenë një problem sepse në radhitje atyre është problem kërko shumë si që është kërë rast që i ka mbi 3.000 si që thash se dalin faset tjetër, kështu që... është dashur 5 vite ku? 5 vite është vetëm puna që kemë bo me kolegun Muhammed Brahimi, do të kurse pjesa e dizajnit dhe këtu ka marrë edhe e disa mujë, kështu që të shi nuk ka nevoj fort me për me ribotu, pra ndaj nëse dikush donë me ndimu, do të thotë, unë jam i gasëm sepse nuk e kam problem drejten e autorit, do në thotë, përveç për qështë kur është për plagjat. Me qenë se unë nuk fitoj asë gjo, asë një cent, asë unë asë kolegu, për ne është shumë rëndësi me botu sa ma shumë me qenë se është i dobishëm për komunitetin juridik gjitha zhanreve dhe për shoshatën sindrom Down Kosova që përfitojnë sa do pak nga mjetët që do qitën. Zotë Hasani, ju e dim gjithë në fakt që keni qenë kryetari i gjukatës kushtetuese për vite më radhë, po sa prezentuat nështëta përvoja juaj në gjukatë në këtë liber? Unë besoj shumë, edhe imi edhe kolegut Muhammed reflektor shumë, sepse ne përveç që jem doktrinar, ne kem pas fatin, unë kam pas fatin të jem kryetari parë i gjukatës kushtetuese në themelim. Së përë them qëllimin se të shi për dalë njerës dhe për rajnë, për thënë kemë themelu gjukatin që sërë të vërdet. Dhe në thëtë, kur kemë shku unë me kolegë gjeneratën e parë, kemë gjithë vetëm muret e gjukatës kushtetuese. Ka qenë pa azo, ku kemë përdojë letrat tonat, shtupis për vendimin e parë, kemë përkëthy vetë, unë kam përkëthy në Shqipë, Anglisë, Sërbisht, vendimet e parë, vendim për që ka qenë vendimet e parë për radio televizion dhe për një 6 mujë dikon është menzi, është komplektu stafit bazik dhe kemë kërru një infrastrukturë minimale për me punu. Kështu që aje përvoj është të reflektu edhe në liber, edhe kam sarun në liber, dhe në thotë për shtypit e neve, të mijat dhe të kolegve tje gjyqtarë tje gjeneratës parë, dhe mendoj se së është një tregimi doktrinari gjyqësis kushtetuese nga dy insajder, në këtë rrasë me edhe kolegën Muhammed Brahimi dhe për komunitetin juridik do tjetë shumë i dobishëm, sepse trajtojnë qështë të cilat shpesh në publik paracitën paqartësi dhe në shtjeshta, për neve ta që merëm e të në shtjeshta, pas taj kapitulli fundit i dedikohet vendimeve kryesore që kanë bëjë historin e gjukatës kushtetuese në 10 vitin e fundit. Aty e në trajtu gjitha rastet, do të këto që keni ndëgju për shumë dhe rasti Drenisa, rasti Sejdio, rasti Pacoli, rasti Manastiri Deshanit, rasti Asociacionit të komunave me shumit sërbe. Gjitha këto rastet qëllat edhe janë aktuale sot dhe në tarmën dhe tjenë pashmangësisht, sepse vendimit e gjukatës kushtetuese kur interpretoj një normë ose një institut kushtetues ato si thush bën standard për në tarmen. Pra ndaj, për në këtë kuptim ne kemë dregu dhe kemë qenë dhe thotë afërsisht ato që i keni ndëgju kritikë dhe për disa vendimive që nërisht është e frikshme gjukatë e kushtetuese në disa rase kanë nëru standardet në gjatë lojës. Oshtë e ndalu me pas ligjë efekt retroaktiv, është standard. Këtë kushtetutat për rrethneve kanë, edhe kushtetutat tjera të botës. Është standard i Komisionit Venecës, i botës qytetruare. Dhe ti nuk mund është me i nëruë
rregullat e lojës ta zëm kur fillojnë zgjedhjet, bën zgjedhjet në moment kur vjen puna, ekziston një vendim I cili tregon kush fiton, çka fiton dhe ti më sandej më ndryshuash tërësisht të papranueshme, do të thotë. Është tërësisht të papranueshme. Prandaj edhe këto çështje ne e kemi trajtuar në Po si qëndron Kosova në respektimin e kushtetueshmërisë, ndoshta 13 vite asa u bën pas ne jemi më ke se tjert. Për arsye se më shikoni kushtetuta që se gjyqësia kushtetuese është gjyqësi që interpreton kushtetutën. Tashi ne jemi më ke se tjert për një arsye, sepse kushtetuta është akt juridiko-politik. Në vim të kësaj, edhe në vene tjera edhe dhe në tjera nuk është se jenë ku me ditë sa, po flasë për këtu të rajonit dhe qënajsh. Por të ne, duke qenë ne një qështje sigurisë, ne jemë qështje e sigurisë regionale dhe globale, balansave global politikë, pas një diskutim. Duke qenë kjo kështu, shpesher dhe faktor të jashtëm, dhe më thonë, me zarmis, po flasë vetëm për vane miki që me cëllë ne, Po dhe venet tjera do të kanë kriju situata sfiduese për institucionet e Kosovës të cilat e kanë deformu çështjen e zbatimit të kushtetutës. Shikoni ju, nuk kishit me pas zgjedhje kurrë në këtë vend atë shpesh që kemi pas ne, po të mos ishte çështja e dialogut me Serbinë. Dhe ai dialog mos ai prodhon jo stabilitet institucional, besantarmen në aty një zëtë e dinë se shka mund përdoj në fund ti. Po, a ka vakume ligjore në dokumentin më të lartë ligjore, apo ka munges në do shtatë vullnetit politik këtë rast? Ka, jo, vullnet politik ka munges, sigurisht, sepse ajo, kur të hapet ajo derë, masë ndëj, është problem me ndalë, duhet njerë një konsenzus I përgjeshëm rreth saqeve të ndryshimit të kushtetutës. Ai konsensus është mirë mua arrit tash që mësë me qenë rezultat I dialogu, sepse për tjetë rezultat I dialogu, të atëre është proces që nuk e dikton ti. E dyta, kushtetuta jonë është bënë një kohë, është në kohën e shpallës pavarësis, nga misë tonë në dokumentar dhe ka jo konsistencë. Pjesa ose skeleti saj është plane atisari, 99.9%. Pastaj kjo pjesa e mënyrës se si bod ndarë dhe balansimi pushteteve I kanë fut dorët dur të vendorët dhe duke mos pasfort të konsiderat për skeletin e përgjithshëm kanë kriju dhe në thotë institute dhe kategori kushtetuese të cilat funksionën në mënyrë çuditshme. Si që shenë dhe kini për ditë të ma shumë probleme dhe thot me legitimitetin kushtetus razon shkarkimi si që është shkarkimi I zonis Daka ose zjedhja presidentit që pacolli ose sjelet e zotit CDU ose arsvetimi se ka pas një marveshti për me shkel efektivisht për me shkel kushtetus dhe kështu me radhë plët tjera jenë dhe thot që Këto I përmanet, do të thëmë, pa logarit pjesën e gjyqësorit, ose pjesën e juridikcionit gjykatës kushtetuese, që po ashtu dhe aty vërejnë. Gjitha këto bojnë që mas një kohë, do të thëmë, me bojnë një rishë I kemë. Po për atë e du të me hapë debat dhe me I botë saqët, se për në gjyqët delë prej kontrole dhe... Në libër, sigurisht, mund të keni përfshirë edhe ato që duhet të ndryshuar, apo jo? Po, sigurisht që po, do më përsa I përket juridikcionin gjykatës ne... Se për duhet shumë punë. Kemë të regue, po. Kemë të regue dhe në detaje cilat janë kajet që duhet të ndryshojnë të ardhmen dhe që ka nevoj për të abot dhe të ma konsistent dhe pjesën materialet kushtetutës. Por që kjo, prapo e themë, është një qështje që do në konsensus të plohët politikë dhe është mire e konsensus me u arrit tash. Do më mos me u lonë për me qenë rezultati I presionit jashëm, sepse atër bëhet në nguti
edhe mund të prodhoj domosdoshmë prap efekte të padëshirueshme. Libri në fakt e ka qëllimin shumë të mirë dhe po besoj që do të zgjojë interesim nga persona që do të kenë interes për librin. A do të kjo kogja inkurajuese ndoshta edhe në shitjen e librit? Kjo ky humanitet ndoshta që e keni. Unë besoj si po, do të thotë në Facebook të më hanë që më kanë fanpage më kanë shkru edhe njerës që vetëm për arsye dhe të tijlëm. Për të ndihmu? Po për ndihmu, edhe do më hanë me kuptim që javon ndo një akraboj që ka, që është i profesionit. Por që sigurisht po sepse si që thash, dhe të unë shpresoj që kjo do tjetë një loj nisme që ato kategori, si që sindrom Down, shoqatë dhe të verbërve, viktimat e dhunës, seksualin, të gjimë qëfar do fërë të ndimu? Veçanërisht prapë për sërës, edhe atër kur dikush ka mundësi privat, por edhe kur, veçanërisht kur shteti i financon ato, është mirë që, si të shtë taksa e më gjeneru për njëtë të arsye, kështu e keni edhe në edhe në përëndim kur bojnë fundraising për shaman është e njëta në logikë dhe unë prapë po e them për komunitetin tonë unë po gjykojmë bërë sasoj se si ka njësë do tjetë shumë e dobishme për ta sepse funi më ramë gjithë shka përfundon gjykojtë kushtetuse gjdo qështi e kësoj Kosove në një mënyrë ose tjetër do të është qështi kushtetuse pa Për që është mirë t'jenë përgatitur. Mirë, ne urojmë që t'keni sa më shumë grumbullim të mjeteve. Faleminderit shumë. Sepse në këtë rast do të ndihmohen, sepse shoqata Down Syndrome Kosova ndihmohet në forma të ndryshme. Ne sot kishim një mini maraton që organizova për ta, po ashtu edhe libri, dhe po besoj që sa do pak edhe ata do të ndihen të kënaqur apo ju me këto iniciativa, me këto nisma që ju merrni. Të në shumë modeste, do thotë, por që është simbolika, do në thotë, me qenë me ta ko shumë rëndësi për... A keni dyka që duhet pa tjetër ta falenderoni për gjithë këtë mund që keni... Une, do në thotë, sigurisht që falenderoj, do në thotë, edhe kolegë tjerë që kanë ndihmu, do në thotë, në radhitje, profesor Përparim Gruda dhe Zahir Qerkinit, Universitetit, Mitrovic Fakultetit, juridik profesori Fazli Hajrizi, Azem Deliu, të cilët kanë pas mirësin me lexu do shkrimin dhe me bo korrigjimet e nevojshme gjusore, kryesisht natyres ortografike, sepse njeri sa do me lexu vetë disa are, është problem me shumë gabime. Kështu që këta kanë ndihmu shumë, për shkak se qëtë gjithë i kanë lexu do shkrimin i cili në original. Komentet ka qenë kryesisht po të mira, por që korrigjimet ka qenë nevojshme, sepse rastet ka qenë të rolla, po ka pasë edhe korrigjime përmbajtësore të cilat kanë pasë në konfiguracionin e mendimit, kështu që unë besoj, përveç ndonjë gabimi teknik, kështu materialisht nuk besoj që ka gabime marë parashtysh sa vetë, Zotja Hasani, ne ju falenderojmë shumë që ishit në këtë mëngjes me ne dhe të diskutojmë lidhur me botimin tuaj të fundit. Sigurisht do të kemi raste tjera dhe botime tjera të flasim. Faleminderit, suksese.